Goca e nderuar akoma do të jemi bashkë. Në spektakli ynë ka kështu, kaptina kaptina, pjesë pjesë. Do të ftoj në skenë për të na sjellë pak gaz artistët e humorit Adnanin, Eqremin dhe Halimin. Apo Sofien, Salihun dhe studentin. Unë e votoj dihet për ma të mirën. Mos u bë budall me m'shti me zor se t'i thras more policinë të bëjnë kohra, e normal. Ati që kanë thonë, hanë më shohin nëse voton për vjehrën e vet si tinza, i thirr policinë dhe kohre të bëjnë, ai budall ti. Safi qare s'ki pa votu për temin. Për tonin të votoj a nuk të votoj, qa bën ai mirë? Nuk të votoj, harroa që të votoj. A të kom votu për titën shirrit? Po, më ke votu për titën. A ta kom fotografu në iPhone, kom thonë që ta do gishti, bile gishtin tam t'e ke një fort mirë, a të kom votu për titën? Samsung, a kon jo iPhone, më shumë Nëse të se kom po dhe vjet pa harroj, a të kom po, votu për titën? Po, a të kom votu për Enver Hoxhën? Sa vjet? Pa dashje, bile ajo kon Qysh na është diskri, qysh i thonë diskrimi Diskriminim. Qasi, qasi. Me shkollë. Diskriminim, ajo është, nuk të lënë me votue. A të kom votu për Zogin? Tonën a? E budalla, Ahmet Zogun, a të kom votu? Po, edhe për Ahmetin kom votu, po. Po. E. E Safi. Nuk du si vjet me votue me dashjen tonë për jetë. Du me votu, vota jame du me konë e lirë. Për një rini të shëndosh. Votoni për një Sali ma ndryshe, për një Sali pa musteqe. E keni ju sa dini shefat. Bravo, qashtu. Votoni për partinë tonë. Dashi me pas një rini ma t'shnosh, shkoni te mjeki bani kaj kontroll. Ai menzi po qashtu, menzi i kom prit zgjedhjet që shtojnë, unë me kon shefja, kën du e vendosi, se sa s'po ka zgjedhje s'ta fut kush, apo din? Sa do ne vendosi, sa jeni më shefi, për një rini të shëndosh, për një subjekt politik i cili punon për Prishtinën tonë të ardhme, për një vizion të ri, atëherë unë e di kun e dha votën edhe mos më shërdha. Qashtu. Safi bre këta e partia jem që po du me votu e ka programin shumë të mirë. E ka programin fizibilitetin, habilitimin e fizibilimin. Ani, unë nuk jam të thonë, nuk jam të thonë, kur që ti vetë, për të dush parti, mu e lënë vetëm mshef, mas na Oj, Safi, s'ki me votu mshef, po qysh t'kom thonë, prom ki me votu, për mu! Valloj, ka ka shkru mi do papuça të modern gjaku deri në gu, se nuk votoj, për që ato që ki në një ti kur. Oj, s'ki pa votu, qysh t'kom thonë? Ti po më kallzon mua po votoj. Ai si njeri është i mirë. Keme votu. Po, subjekti politik e ka dëft edhe në kontor na ka mo me me investu ata. Ka premtuar shumë qara që i laç ki pa votu qysh t'kom thon. Am prem mo më se po ta rrasi shuplakja po ta kapi monin e e ta rrasi fytyrës. Ta fut ta futi i laç hunve. Se që shtojnë edhe politika po na don burrë gru, lë pesë jeft. E ti ishe budall? Shafi. Nëse mos ma prek mish, mos ma prek mishën. Çashtu. Shafi. Nëse s'voton qysh t'kom thonë pasha familjen kam me të lshu te rrethi kam me të lënë me të hongër qat. Po vallahi lem se jam e knaq se edhe pesë dalin kandidat për me marr, po të kallzoj. Çfarë s'ki pa votu? Se cili del ma i mirë se ti është, unë me votu po e votoj ma të mirin. O ki me votu qysh t'kom thonë, sa qashtu? A është vota e msheft? Ja, është e lirë. Unë e di ku e kam çoj votë. Unë e di ku e kam. A të dush? Po. Qashtu, edhe ti s'ki drejt me më thonë që ta mu, as ti. As Naimi, as këtu, as qashtu Naim? Sa po, po, qashtu Naim? Qashtu, s'ka presion Unë du me votu mas Benit, që ty më shef du me votu. Mos më kështu se ta ta drejt. Shafi, posh. Voto qysh t'kom thonë Sofi? Ani hajt të shkyri, hajt. Me çka voton ti Sofi? Ha? Me çka voton ti? Me gishtën, edhe kështu gisht e pa. A gisht, e, mirë. Hajt, hajt. Se votën ta me s'mën ma, më shef kërkush hiç, po të kallzoj drejt. Se, qashtu. Ja, ja, më po kështu Sa me sa rrima sot. O e di që me votu votoj, më lën që ti po kush këtë shtëpia ka herë bën po. Ka me ta prish fytyrën vëlla. Safi qysh t'kom thonë vote. A dhe? Ha? Policia e Kosovës? Je Zvicrës. E u understand u mane papa ja? A dhe? Fol shqip e shka ma mi po në pa palqaja në dhe. Ini bo policia qërkuza, a ka mundësi më ardhë deri në skenë se burri nuk po me votën e msheftë dhe të lirë demokratike qysh po thënë në televizor nëse sa pahati votë për vjen në vetë kështu kështu. A ka mundësi më ardhë në skenë? A ja ka veç reklam pa hajt mos më shoh. E po, po skenë ka se s'po më me votu i msheftë apo doll. Në cilin vend votim? Ku qendra numër sa? Qendra salla e kuqe numër 3, kamçiku i kuq, një djalë i vogël është aty ta mçel, hajde, mos më çerdha që tu jam po jo. Qashtu. Hajt, hajt se po. Hajde. Ja që tash hajde letëm. A një mirë? Mirë, vendim. A ki altin me vete gjuhë një dy herë? Urdhno shërbimi policor i Kosovës këtu, urdhnoni. Shumë mirë një hamburger, thash mëma, në sa gore. Jo. Fletëvotimin e kum marrë te rrethi, po du me S'ki votu te nevojë me xhamia votu. Llapit se s'po m'len e Sali me votu i mshef. Domethonë, ju edhe vetë keni thonë nëse nuk ja vlojnë votën e mshef, atëherë ju thirra juve që unë po du me votu për subjektin tam politik edhe për individin cilin unë shumë e du edhe ka një program shumë gjerë me orosporta, plus e ka dhe aksion. A je me benzin a me plehn se po harxhe A? që shumë? Jem Me me ka me benzin shumë po harxhe që Edhe kthehen me plehn. benzin jem se djelti kam jashtë. E mirë. Po. Nga mas pari nuk kena thonë na, po kanë thonë institucionet e Kosovës për këtë çështje që po thotë, na jemi në shërbim popullit. Kush nuk guxon me ta cenu drejtën e votës? Ja vëllai, veç sa më sunaj. Kush është ai? A? Kush është ai? Salihi burri jam. Ku ai? Qe qaninaj. Ku? Qaninaj se s'po du syt mja po, qe qanin qe. Qe që kjo? Okej. Qe qaninaj far far lahperi, pis. Dëllevergji. Çu çu. Una. Çu çu çu, ole, çu ole, çu. Ale. Më shej, shej. Ku guxon ti? Na vish pak. Qere far partie, këm së më lën mja bo. Qysh mëre, burrë tha e ka e Më se vet, më sheja, më sheja, më se vet. Gjashtë më sheja. Burrë tha e kija? Më sheja, më se vet, më sheja. A Gjashtë. ti për letra e martu me këto? Po si jo më në burri sojna, që e të furë. Përran, pasha zotit se jami, për që shtë kërë të policia. Gjashtë. Je fal fal që tash, je fal A fal. jetën jashtë që armin res letra të Kosovë e martu veç për letra? Po si jo martu në si jam burri sojna. Zoti të vrau përran, më Qysh, sheja. qysh, jam burri sonë, edhe e këtë cenu për drejt votën edhe të s'jam burri sonë. Ej, ti, Loke, Ërne, a do këtë burri yt kështu me do musteqe, i ka? burri jam, po tash varet në breg diellit do këtë qysh si Që që një brek tjerë, kam thënë ti. Ha. A ka kapuq? Kapuq dimnit po se në erdhi A ka kapuq për të ves? Sot nuk pat, ples pat bardh me me. Qa e kapuq ka, kryesorja? Po veç ai keq që ty ka për rreth se nuk pranon. Nuk guxon ta cenon votën e të drejtës së gruas tonë, a more? Tash ty është, u më fal, o ta hong të drejtë. Edhe hajde këtu të kallzoj. Ha. Kallzoj. O, o që është në 63-ën e kum lajmërue, sa atja thras policin ndryshon mrena minuti kë. Salihi vetë është. Sa si e ka, e ka një Si shaj. jo më në, si jo më në sa jo. O, si jo më në gabim jeti, oj, Apo? Qa bona i mirë, apo ole, ole. që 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 dhe. Apo Ani ndodhe s'ka sa. ka lidhje kena gabu. Okej, hajde, hajde na fal, na fal. Por, Ja. zot, na fal, Hajde. na fal. Unë taj magari. Dile i dijat, dile pis. Hiq e ka, nej, sa të suhi. Kush a marrë këtë vakt? Kush është? Shka më bak këtu? Që pja kqyri komën Naimit për të vogël e pashka. Tu a? Që s'po mund e gra kjerët me këtë komën e. Hajde se i rritet, i rritet. Këtë është përpara. A është që ky? Ja, mas por për të vetë ty, a që kë, qëre, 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 P, E, L, I, C, mashkull. E, mashkull. A ki edhe për mash? Që kë pisi, the këtë vetëm për ato që dune, e vëtej, ajde shtash. Qare s'ki pa bëtu, që është thonë? Hajde, E, vëtej. e, kada, kada, Hajde, kada, vëtej. kada, kada. Pisi dreshit. Pisi dreshit. Kada, ka dal. Ka ka dal na. Ma ka dal. Hajde, Cili më, kush? Qa? Beni. Ku veni? Hajde. Që kë pisi, the, që, që, që kë, që, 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 Pa, që, s'ko thonë bre unë valloj, që Dhe ke- s'ka thonë, s'ka thonë. Nga më veç pak se diçka unë kam pështille këtu. Kush a? Ë, Shek polica ka Shka mundësi ka me ta shka kthim. ka bo për ky? Qyre, flet votimja që kë. Po. Subjektet politike janë qyty me ran. Po. Unë tash du me votu për subjektin tam. Po ky pisi po thet që kë, që kë po thet votë për subjektin tam, nuk Po votoj mire, për jetë. mire ka, kjo Ja, burri. a peshe, unë jam burr. Po normal burri të mungu. Normal. Edhe unë jam gruaja. Po çka ka lidhje që je Çka ka gruaja lidhje? ti? Ku- Çka ka lidhje? kur- Çe? Kur Çe? ka me vendos gruaja për fat vetin? Po lepo është një Ha. zë, se mire ka. Fal. Qysh ti ku ku zë gruas tonë më cenu drejtën e votës? Edhe pse je polic ka drejt lokja me të repo të Po, ka e, të ma, pjesë. ma, ma. Bre pisi, Ma, ma, si. ma, ma, po le. Tu zoti të vrapë pisi. Kala, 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 kala. A, po le. Pisi, si e Ma, po le. Ma, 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 ma. pisi, si Sa e be? pisi, e Merri, si. merri, merri fletat. Se çifti ju ti një llos edhe kët. Kjo gruaja, ja, pa Që peshe. që thënë me të shkëna E policisë? le bre tash, ha lej. Qashtë, mos na, që të më dini të ryma si edhe me piklinik. A po le qa? Pisi, si. Ti Ha. ë, në sa ora e ke cenu gruan për drejtat tua? 10 e 15, 2 ma- minuta pa Jo, po. bre, mos, mos ha. Të vot. Po ha se ka të Ora në ka një, pa. 21 minuta, 21 55. Çfarë të ka thonë konkretisht? Më tha që ju duhet votoni për subjektin tim politik të cilin e kam menduar A unë në kni- a shtëpi kni dhe ju marrë nuk do të rrogën, a? votoni për personin të cilin ju keni menduar në shtëpinë Ha, juaj, do të pa. votoni për po. Veç dy fjalë. Dy fjalë. Më ka thonë të kemi votu për ato që votoj unë kur për jetë me Mirë, ditë që- mirë, mirë. Ka dalë, mos u kot. O zotri Palesh. Unë motor s'jam, di marr këtë zend. A të ka thonë voto për këtë subjekt në mënyrë habitore, në mënyrë dëftore, në mënyrë urdhënore, qysh ka thonë? Unë dëftore se kem pasqyre, unë e fytyrën pi pasqyrja poshtë, do të thonë dy fytyra, dy fytyre. Dy fytyra. Po. Pa. Mos rastisht e ka ngrit zonin dhe të ka thonë voto për këtë subjektin tim? Ja, nuk ka thonë, ma qetë, ka thonë, po ky kur thet qetë është i rrezikshëm. A, kur Ka thet thonë qetë voto, po ti qysh habidin si demek unë të hish kelma. Okej. Kuna, bre pis, Jo, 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 çi çi çi. Po sa more? Ja, per. Po sa more? A une? Stop dhunës ndaj burrit. Pa. Stop. A shkon ti tash? Mirë, a është e vërtetë që ti Mos ja që grus huj dorën gjoks, pes. Qashtu? Më fal, më fal. Më fal. Kërkoj ndjesë. A është e vërtetë që ti mënyrë dy fytyrë që i ke thonë në orë me votu për Po ne kom thonë mënyrë urdhnore. mënyrë urdhnore? Po, mënyrë urdhnore. Konkretisht qysh i ke thonë? Konkretisht e kom thonë, oj ti fisnike, hajde ulu këtu, ul, para me tash, qara si las ki nese pa votu për temin, A, dhe pas për kandidatin tem. E pas ka njet me ngu. Qare s'ka. Pa qështu s'ngan as fëmija e po të nga gruaja. Po, qare s'ka pa E grus ngutje. pa i bërtit fort s'ngan e qyqe. Oj qyqe. Veç ti shorë me paqe me thonë, ul me shtëpi, na ka një sëk, pa sëk, po mashtër mua, pa një dhe tërë që bile. Po më ke me votua për... Qyqe, e ryshfet, ja? A di ti që dënohesh 3 vjet burg për këtë cënim që ke bërë drejtës Se votës? besoj, Shka se se besen? besoj se vota. Qyre, une- Po këtë Na- këtë qyqa së më për këtë shtim, për çka Po, je çfarë, vinë janë çfarë? zonë vani. Na policia e Kosovës jena mobilizu. Ka keni kryesisht- bo, keni bo telefona? Po, kena bo telefona tanë të kena A, bo, mirë, pra. me procedura gjyqësore, me krejt ta shpalli O, dënimin që zoti tu qe, madh, e, je i zoti dënun, madh. i arrestun, 3 vjet burg, hajde. Po shona? Po, o, edhe apet ti shko, bërtiti lokës, vëlla edhe ti pëlypshe, bërtiti lokës, me votu për të kanë, et, Po, et, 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 Hajde, hajde, het, Naim! A ban një avokat mirë, ma shje. Ta gjojmë, ta gjojmë, s'ka problem. hajde. Bravo! Çka bone kështu më i? Pasha zotin. E qove Salihin në burg. Uha, Që ta e kom prit, thuj U që pasha 30 vjet. zotin, o zoti madhëron çdo zgjedhje, se kur policia s'ka lidhje për zgjedhje. Po. Tash ja ka nisë luva rolin që të thash ja ngulin borx aty, ja që i ka një herë dëpitën e kninaj e kalli.